تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً. Amma ba'd, e gjithë lavdia i takon vetëm Allahut, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi. Prej ti kërkojmë dihmë dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtje tek Allahu nga e keqja e vetes sonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Ka udhëzon Allahu s'ka kush e devion, dhe ka e devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet të shumë të të Allahut qofshin për të, për familjen e ti, dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar ti, në të vërtetë ti je i gjithdituri, i urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë tërësi, dhe mos në lërë të mbështetemi në vetët tona asë një qastë. Mëtej vazhdojmë me leximin e librit Diturit e Kuranit të autorit Abdurrahman ibn Nasir al-Si'di, Allahu e mëshiroft dhe e falt ata dhe të gjithë djetarët e umetit. Allahu e falt ne, prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد والله نفلنا شيخون تون dhe të gjithë muslimanët. Mëtej, djetari kolosal Shi Abdu Rahman Ibn Nasir Asi'di, Allahu e mëshiroft, në librin e ti, diturit e Kuranit, ka thënë: Allahu ka urdhëruar që grave të jepet dhurata e martesës, mehri, dhe ka sqaruar se mehri është i vlefshëm nëse jepet diçka e vogël ose e madhe prej pasurive ose shërbimeve. Ka urdhëruar që ai i cili është kujdestar i ndonjë jetimeje, të mos e dëmtoj atë. Nëse do të martohet me të, atëherë t'i jap mehrin e plot, sa i takon asaj, dhe të mos ia cungoj të drejtën. Por, nëse nuk do të martohet me të, atëherë të mos e pengoj prej martesës dhe të mos i akushtëzoj lejen për martesë me diçka prej pasurisë së saj ose diçka prej mehrit të saj. Kjo është padrejtësi. Madje, kujdestari i jetimes është i obliguar që të përpiqet për dobinë e saj siç do të përpiqej për të bijen e vet. Po thot këtu filluam ta lexojmë këtë pjesë që ka të bëjë me normat e mehrit, e cila do thotë këto norma janë pjesë prej normave të martesës dhe janë prej obligimeve që kanë të bëjnë me martesën dhe me kurorëzimin ose nikahun. Dhe argumenti për obligueshmërinë e mehrit është fjala e Allahut: wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Do të thonë jepuani grave mehrin e tyre, pra sadukat, quhen ato, në thëmë dhuratën e martesës, jepuani me zemër të qedë dhe të knaqur, dhe më thëmë me pajtim të plot. Si pas asaj që merën vesh. Pra mehri është drejta e gruas dhe ajo e kërkon, ose e cakton, sasin, mënyrën, ose lojin e mehrit, e cakton gruaja, pastaj burri pranon dhe kur ta pranoj, atëherë i bëhet obligim që ta kryej atë. Pra, Allahu ka urdhruar që grave të jepet dhurata e martesës, mehri, dhe më thanë në kita jetë, wa atu nisa'a saduqatihinna nihla, dhe më thanë jepuani grave mehri në tyre me knatësi, me zemër të knaqër. Dhe ka sqaruar se mehri është i vlefshëm nëse jepet diçka e vogël ose e madhe, dhe në pa marë parasysh, a është sasia e mehrit e madhe ose e vogël, si pas
asaj që janë marrë vesh të dy partë. Do të thonë, pra gruaja ka kërkuar, burri ka pranuar. Dhe kur janë marrë vesh, do të thonë, e mund të merren vesh për një sasi të madhe. Si ka thënë Allahu, wa ataytum ihdahunna qintaran. Do të thonë, dhe i keni dhënë ndonjërës prej këtyre grave një shumë, do të thonë, një pasuri shumë të madhe. Qintar, do të thonë, pasuri e madhe, që do të thonë se lejohet edhe pasuri e madhe. Mirë po, më e preferuara është që të jetë e vogël, mehri të jetë i vogël, do të thonë mos jetë ngarkesë e rëndë, sepse ka dhe ka mundësi, do të thonë, ndonjë grua mjaftohet me një kërkesë të vogël, sepse është e pajtuar që të martohet, do të thonë, me atë burr, është e kënaqur me fetarinë e tij, me moralin e tij, edhe thotë mjafton mua, për shembull, që është nxënësdije ose është, do thon, fetar, edhe mjafton kjo dhe kërkon diçka të vogël. Çka do qoftë, do të thon, prej mehrit. Ose ka mundësi, edhe kjo është e lejuar që gruaja të kërkojë shumë dhe një pasuri të madhe. Dhe në veçanti nëse burri është prej atyre që kanë mundësi, do thon, kanë pasuri, atëherë lejohet ti kërkoj edhe shumë, edhe pastaj varet nëse pranon. Pra nëse pranon burri, atëherë është bërë obligim. Mirë po si thamë, përgjithsi, më e mira është që mos ketë ngarkim dhe vështirësim të martesës me këtë çështje, me çështjen e mehrit. Dhe në përgjithsi, puna e martesës duhet jetë e lehtësuar mes, dhe më thonë, në shoqërinë përgjithsi, edhe të lehtësohet mes gruas dhe burrit, dhe prandaj ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, a'zamu nisa i bereketen, e i saruhun në mu'ne. Dhe më thonë, gratë me bereqetin më të madhë, janë ato që janë më të leta për jetesë. Dhe më thonë që e kanë shpenzimet i kanë më të leta, edhe hargjimet që i kërkojnë janë të leta. Bereqeti tyre është më i madhë. Më thënë, bereqeti është më i madhë. Mirë po kjo nuk do thotë se e kanë të ndaluar, dhe më thënë, gruaja ka të ndaluar të kërkojë edhe në një mehrë të madhë. Dhe mehri, pra mund t'jetë diçka e vogël ose e madhe, nuk ka të kufizuar asë sasi minimale, asë nuk ka të kufizuar gjithashtu sasi maksimale. Nuk ka, dhe më thënë, të mehri, nuk ka kufizim përveç se dhe të si merën vesh të dy palë, si merën vesh buri dhe grueja. Dhe mund tjetë prej pasurive ose shërbimeve. Dhe mund tjetë një pasuri konkrete, e tunçme ose e patunçme. Mund tjetë ari ose argjend ose mund tjetë, dhe më thënë, diçka prej materialeve, të dhëtë makinë ose ose diçka tjetër, ose në një stoli e caktuar, ose, do më thënë, nga gjitha llojet e pasurive, ose mund tjetë edhe pasurive patundshme, tokë, ose shpi, ose, do më thënë, qka do qoftë prej asaj që quhet pasuri, ose mund tjetë shërbim, si thamë, si që ka ndodhë me Musajnë a.s. Do më thënë që mehri të cilin e ka dhënë ai, ka qenë shërbim, që të shërbej ose t'i ruaj dhend e atyre për 8 apo 10 vjetë, nëse dëshiron ai që t'i plotësoj 10 vite. Gjithashtu, pra, Allahu ka urdhruar që ai cili është kujdestar i ndonjë jetimeje, do të thënë kush e ka në kujdestari një jetime, mund të jetë ajo jetime prej grave që me cilat lejohet martesa, do të thënë mund të jetë kujdestar dikush i një djali ose i një vajze që i ka të cilit ose të cilës i ka vdekur babai, edhe kur vjen koha për martesë nuk lejohet që ta dëmtoj edhe në këtë aspekt. Do të thënë kemi fol për pasurinë e jetimit, se si duhet kujdeset edhe si duhet t'ja kthej të plotë edhe kujdeset për shtimin e pasurisë gjithashtu, ai kujdestari,
dhe që lejohet të haj prej asaj pasurie vetëm nëse është nevojtar, edhe të haj, do të thënë, të shfrytëzoj prej asaj pasurie atë sa ka nevoj, që është e njohur, do të thënë, sa për të jetuar. Por duhet kujdeset edhe për martesën e ati, do të thënë, ati jetimi ose asaj jetime. Pra ka, edhe nëse e ka një jetim që është djalë i dikujt që i ka vdekur babai, duhet ai që e ka marrë kujdestarinë e tij, duhet të kujdeset edhe për martesën e tij. Edhe nëse është jetime, pra vajzë, gjithashtu do të kujdeset për martesën e tij. Nëse do të martohet me të, do të thënë ka mundësi që të ketë dëshirë të martohet me të, atëherë duhet t'ia jap mehrin e plot sa i takon asaj. Do të thënë ose sa i takon dikujt si ajo, që njihet një vajzë e tillë sa do të kishte marrë mehër. Pra tani ky është kujdestari, ajo është përgjegjës për ta martuar. Do të thotë që vjen në pjesën tjetër, do të thënë nëse e marton me dikën tjetër, ai do të jetë përgjegjësi që do ta japë lejen për martesë. Kurse në këtë rast e marton këtë me vetveten. Edhe ajo është edhe përgjegjësi edhe pastaj ai që ka ardhur ta lypë, do të thënë, edhe ajo është që e jep përgjigjen, edhe ajo që e lyp. Atëherë mehrin, do të thënë, duhet t'ia caktoj sa i takon një vajzë si ajo. Do të thënë, nëse krahasohet me të ngjashme me të, do të thënë t'ia jap dhe mos ia cungoj të drejtën. Por nëse nuk do të martohet me të, do të thënë mund ta martoj atë, ta jap për martesë. Gjithashtu nuk lejohet t'ja pengoj martesën, edhe t'akuzoj, nëse do të të martoj, ma le pasurin mu, ose ma le gjysmën e pasurisë e kështu me radhë, pra kjo është padrejtësi ndaj asaj vajze, ose ka mundësi, më thënë, dikush që kushtëzon një pjesë të mehrit, gjithashtu, pra nëse do t'a martu, pra i thot vajzës nëse do me të martu, atëherë, gjysmën e mehrit ose një pjesë të mehrit e kështu me radhë ja kërkon, gjitha këto janë padrejtësi ndaj asaj vajze dhe janë prej mëkateve të mëdha. Për ndryshe, në sheriat, më thanë, kujdestari i jetimes është i obliguar që të përpiqet për dobinë e saj, dhe të kujdeset për ta arritur më të mirën për të, edhe për martesën, edhe për mehrin, edhe për çështjet e pasurisë, si që do të përpiqej për të bijen e vetë. Më thënë si do të ishte kujdesur për vajzën e vetë, duhet kujdeset edhe për jetimin, për ndryshe nëse nuk e bën këta, quhet i padrejt dhe është i ngarkuar me mëkatin e padrejtësisë. Nëse gruaja është e pjekur dhe i falë burit diçka prej mehrit të saj, atëherë, ati i takon të pranoj atë pando një penges, por me kusht që kjo të mos jetë si pasoj e shtypjes nga ana e ti. Nëse i bën shtypje gruas që ajo t'i afal mehrin që ja ka dhenë, ose një pjesë të mehrit, atëherë ka bërë mëkat të madhë. I lartësuari e ka arsyetuar këtë me faktin se si ka mundësi të marrë diçka me të cilën ka arritur deri te një përfitim pasi ata i janë dhënë njëri tjetrit. Wa e khadhna minkum mithaqan ghalidha. Dhe kur ata wa e khadhna minkum mithaqan ghalidha. Dhe kur ato kanë marrë nga ju besë të fortë. Besa e fortë është përmbajtjen e rregullave të martesës dhe zbatimin e obligimeve që dalin nga martesa, ndër të cilat obligimi i parë është dhënia e plotë e mehrit. Në rast se dikush e shkurorzon gruan e tij para se të hyjë dhëndër me të, por pasi e ka caktuar mehrin, atëherë e ka obligim t'ia jap gjysmën e asaj që e ka caktuar. Pra, gruas i takon gjysmën e asaj që e ka caktuar si mehr. Megjithatë, secili prej të dyve ka të drejtë ta falë gjysmën e vet dhe tjetri ka të drejtë ta marrë. Këto ajete tregojnë se mehri është pronë e gruas dhe se ai bëhet obligim si i plotë nëse është kryer martesa plotësisht, ka hyrë dhëndri. Nëse janë marrë vesh për meher të shpejtuar, atëherë duhet të dërzoj me njëherë. E nëse janë marrë vesh për meher të vonuar, atëherë ai bëhet obligim të jepet i plot nëse ndodhë ndarja, ose vdes njëri prej tyre.
Po këto janë vazhdim, do të thënë këto rregulla janë vazhdimsi e rregullave të mehrit. Thamë që mehri është e drejta e gruas që e kërkon ajo sipas asaj që e sheh ajo për vete më të dobishme ose kujdestari i saj, do të thënë më të dobishme për ta. Kurse, kur ta pranoj burri, i bëhet obligim. Por nëse gruaja falë diçka, me kusht që ajo, dhe më thënë, është e pjekur, pra di qka do të thotë pasuria dhe si menaxhohet me pasuri, dhe di të planifikoj për të ardhmen, si që thuhet, e kështu me radhë, pra ka mençuri dhe vetdije dhe pjekurit mjaftueshme, dhe i falë diçka burrit prej mehrit saj. Pa ndonjë shtypje, pa ndonjë kërkesë. Domethënë vetëm vetë gruaja me dëshirën e vet dhe me vetdijen e plot, domethënë ja fal burrit mehrin, të gjithin ose një pjesë prej mehrit, atëherë kjo është e lejuar edhe ka mundësi ta pranoj burri pa asnjë pengesë. E pranon domethënë pa asnjë pengesë, por me kusht që kjo të mos jetë si pasojë e shtypjes nga ana e tij. Thëtë ka mundësi që të ndodhë që ndë një burë i bën presion gruas që t'ja falë një pjesë të mehrit, atëherë, kjo falje mehrit për atë burin është haram, dhe më thënë ajo pasuri është haram, por nëse jep me dëshiren e vetë gruaja, e falë, dhe më thënë. Ka mundësi të fale pasi e ka marë, ose edhe pa e marë, dhe më thënë mund t'ja fale burit. Atëherë, Allah subhanahu wa taala ka thonë, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a, do të thonë nëse ju falin diçka prej mehrit, do thot me shpirt të pajtuar të këndshëm, do të thonë me gjithë qefin u falin diçka, atëherë hajeni atë me qetësi dhe me lumturi, do të thonë, ose me shëndet. Pra është lejuar dhe nuk ka dhe një dyshim ose penges. Ma dhe kjo fjale Allahut, që përnë talat, më thënë, hajën e atë heni e meria, më thënë, ajo i bje si kuptimi, më thënë, që ta hani me shëndet dhe me knatësi, më thënë, atë pasuri që ju a ka falë gruaja prej mehrit. Kanë thënë disa prej selefit që këtë ta përdore një riu për shërim, më thënë, si metode mjekimit. Nëse gruaja me plot knatësinë e saj falë diçka prej mehrit, atëherë prej kësaj që e ka falë, kanë thënë të blej mjalt njeriu me këtë pasuri dhe ta përzije këtë mjalt me ujë të shijut. Edhe atëherë thotë e piket dhe është një prej ilaçeve më të mira, sepse Allahu subhanahu wa taala ka quajtur, domethënë, pra pasuri halal i plot, domethënë që e fal gruaja. Po kjo kam thënë disa prej dietarëve të selefit, duke e nxjerr këtë kuptim nga ajeti. Domethënë nëse, prandaj duhet ta kuptojmë se si është halal mehri i gruas që ta marrë burri, nëse gruaja vet me dëshirën, pa asnjë lloj presioni ose asnjë lloj shtypje, e fal me zemër të kënaqur, atëherë është halal për burrin, nuk ka dyshim. Për ndryshe, më thënë, nëse mungon diçka prej kësaj, më thënë, është haram për burrin që ta marrë mehrin e gruas, pa dëshirën e saj. Dhe, po ashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala, për argument se është haram t'i merret mehri, apo mos i jepet mehri, edhe të bëhen manipulime dhe zvarritje mehrit, do të thon, për mashtrim, kjo është prej mëkateve. Dhe ka thënë Allahu subhanahu teala, "Wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an." Do të thon, mos merr, pra edhe nëse i keni dhënë një qintar, një pasuri shumë të madhe, edhe kur doni ta ndani gruan, atëherë mos merrni asgjë prej asaj që ja keni dhënë. Për shembull, nëse ti ja ke dhënë mehrin shtëpin ku jeton, atëherë në momentin e ndarjes, nëse ndonë ndarja, duhet të jepet kompleta e shtëpia dhe mos merret asnjë grimc prej asaj shtëpie. Ose diçka tjetër, dhe më thonë edhe nëse është e madhe, duhet të jepet e plot. Edhe këtë
Allahu i lartësuar e ka treguar urtësin, pse nuk lejohet t'i merret gruas prej mehrit asgjë. Ka thënë Allahu, e te khudhunehu buhtanen wa ithmen mubina. Do më thënë, po, kjo është si nëse e merrni, kjo do më thënë jashtë që nëse e merrni prej mehrit të gruas, merrni, dhënë keni bërë shpifje dhe mëkat të qartë, do më thënë mëkat të madhë. Dhe urtësia vazhdon në vazhdim, wa kejfe te khudhunehu wa qad efdha ba'dukum ila ba'd. Do më thënë, si ka mundësi të merrni atë, kur ju jeni dhënë njëri tjetrit, do më thënë jeni afruar njëri tjetrit, pra e keni kry atë për cilën keni bërë marveshje të nikahut, edhe marveshjen e mehrit, do më thënë, e keni kry, kam baru, do më thënë, ajo që është kërkuar me mehr, për mes mehrit kërkohet martesa, edhe ato dobi që i siel martesa. Atëherë pasi i keni kry ato për cilat keni pas nevojë dhe keni kërkuar martesën, atëherë si ka mundësi ta merrni tani prapë mehrin? Nuk lejohet, pra është prej mëkateve të mëdha. Dhe thot, wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Dhe ato kanë marrë prej jush besë të fortë. Dhe kjo besa e fortë është fjala që thuhet gjatë nikahut. Fjala është pranimi. Pra kujdestari gruas thot, ta jap vajzën time ose motrën time, do të thonë, ta jap për gruat ligjshme sipas Kuranit dhe Sunetit ose si thuhen fjalët, dhe burri thot e pranoj. Dhe në momentin që thot e pranoj, do të thonë, pranoj që ta kem bashkëshorte të cilën me të cilën do të sillem sipas Kuranit dhe Sunetit, si ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, dhe do t'i plotësoj obligimet që i kam ndaj saj. Edhe kjo është besa ose beslidhja e fuqishme. Pra kjo është i vetmi lloj i kontratës që Allahu subhanahu wa taala e ka quajtur mithaqun ghalidh. Do të thonë besë e rëndë. Do të thonë kur burri thotë e pranoj, thotë kjo është besa më e rëndë që e ka dhënë. Edhe beslidhja, marveshja, ose kontrata, ose fjala më e rëndë që e ka dhënë. Do të thonë që do ta kem grua me të cilën do të sillem sipas ligjeve të Allahut subhanahu wa taala, sipas asaj që ka ardhur në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në atëherë, një prej këtyre obligimeve është dhënia e mehrit. Do të thonë pasi është dhënë kjo besë e fortë, e fuqishme, e rëndë, edhe në këtë përfshihet një prej obligimeve që është dhënia e mehrit. Prandaj, nëse i merret mehri gruas ose nuk i jepet, do thotë me manipulim, me mashtrim, me zvarritje, do thotë kështu me radhë, atëherë padyshim se kjo është prej mëkateve të mëdha. Po besa e fortë është për përmbajtjen e rregullave të martesës dhe zbatimin e obligimeve që dalin nga martesa, ndër të cilat obligimi i parë është dhënia e plotë e mehrit. Direktori, të? Ja, hala. Mirë. Dhe më thënë, kjo obligimi parë është dhënia e plotë, obligimi parë i martesës. Është dhënia e plotë e mehrit. Kur është obligim dhënia e mehrit? Varësisht se si janë marrë vesh, gruaja dhe burri. Nëse janë marrë vesh që t'jepet me një herë, do më thonë, obligim bëhet me rastin e hyrjes së vëndrit, në vëmë, do më thonë, me gruan, në atëherë është bërë obligim t'jepet komplet mehri. Po në qofë se janë marrë vesh për meher të shtyrë, që ta marrë mehrin më vonë, deri sa të vi afati që e kanë caktuar, ose dhe afati i fundit, kur duhet pa tjetër të përmbushet kjo obligim, është në qofë se ndodhë ndarja. Nëse ndahen, atëherë duhet të japë pa tjetër mehrin e plot, ose vdes njëri prej tyre. Si ka mundësi vdes njëri prej tyre, atëherë e ka obligim. Dhe në qofë se vdes grueja, atëherë burri e ka obligim të japë atë pasuri, atëherë ajo është pasuri e gruas, dhe gruan e trashikojnë trashikimtartë, si kemi përmendur. Dhe në ndahet të trashikimtartë. Dhe e kundërta, nëse vdes burri, ajo është borgjë, që undahet trashëgimtarve, dhe atëherë trashëgimtarë duhet t'ja japin
asaj bashkëshorte, do të thënë, mehrin, secili e merr obligimin, do të thënë, si e ka pas hisën në trashëgim. Por në rast se dikush e shkurërzon gruan e tij para se të hyjë dhëndër me të, por pasi i ka caktuar mehrin. Do të thënë, ka mundësi kanë bërë nikah dhe kanë caktuar mehrin, edhe tash deri në, do të thënë, mund të jetë disa momente të shkurta, mund të jetë disa ditë ose disa javë, edhe ka mundësi që burri do me shkurërzu. Do të thënë, nuk do ta vazhdoj martesën. Dhe nga nikahu deri te hyrja dhëndër, është kjo periudhë që nëse ndodh ndarja, atëherë bëhet obligim gjysma e mehrit që është caktuar. Nëse hyn dhëndër, bëhet obligim mehri i plot, por nëse ndodh ndarja para hyrjes dhëndër, atëherë e ka obligim gjysmën e asaj që e ka caktuar. Pra grua si takon gjysma e asaj që e ka caktuar si mehër, megjithatë secili prej të dyve ka të drejtë ta falë gjysmën e vet. Dhe në ka mundësi gruaja të thotë, s'ka nevoj me madhon mehrin, ja fali, pasi janë darë, por ka mundësi edhe burri, thotë, edhe pse e ka obligim vetëm gjysmën, thotë unë të japë të plotë, si jemi marrë vesh, dhe në të japë, pra ka të drejtë se cili prej tyre të fale gjysmën e vetë. Pra gjysma është e gruas, gjysma e burrit, se cili mund të fale gjysmën, atëherë a tjetëri mund të marrë të plotë, dhe më thonë mehrin. Pra, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. Do të thonë nëse i divorconi gratë përpara se t'i prekni, kurse u a keni caktuar atyre mehrin, atëherë e keni obligim gjysmën e asaj që e keni caktuar, illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Dhe më thënë, përveç nëse ato e falin, ose e fal ai që e ka në dorë, dhe më thëtë, kontratën e nikahut. Dhe më thënë, ka mundësi gruaja ta fale, gjysmën, edhe nuk i jep burri asgjë, ose ka mundësi ta fale burri gjysmën e vetë dhe ja jep të plotë. Dhe më thëtë, kjo është në ajet, edhe pastaj në vazhdim, thëtë Allahu, wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa, dhe nëse falni, është më afër takuas, wala tansaw al-fadla bainakum, dhe mos e harroni të mirat mes veti, mes njëri tjetrit që e keni pasur. Po. Allahu i lartësuar i ka urdhëruar të dy bashkëshortët që të sillen mirë me njëri tjetrin, të jetojnë këndshëm, të shoqërohen bukur dhe si ka hije gjendjes së tyre, të mos e shqetësojnë njëri tjetrin, të mos ja zvaritin të drejtat njëri tjetrit dhe të mos përtojnë të përmbushin obligimin ndaj njëri tjetrit. Në këtë jetesë të mirë hyn edhe shpenzimi për ushqim, veshmbathje, banim dhe gjërat që lidhen me to, të cilat i ka obligim burri. Këto caktohen sipas asaj që është e zakonshme, nëse kanë mosmarrveshje për vlerën dhe sasinë ose cilësinë e tyre. Kjo gjithashtu varet edhe nga mundësia e burrit. Allahu i lartësuar ka thënë: "Li yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira 'alayhi rizquhu falyunfiqu mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha." Pasaniku le të shpenzoj sipas pasurisë që ka, ndërsa i varfri le të shpenzoj sipas asaj që ja ka dhënë Allahu. Allahu nuk e ngarkon askën mbi sa i ka dhënë. Allahu ka udhëzuar që dhe ka nxitur që burri ta duroj gruan, madje edhe nëse nuk e do dhe nuk e pëlqen, sepse ndoshta prej saj do të shoh shumë mirësi dhe Allahu do t'i azavencoj këtë mospëlqim me dashuri, do t'i ndryshoj asaj natyrën, do t'a furnizoj prej saj me fëmijë, do të përfitoj shumë prej shoqërimit dhe afërsisë me të, ose do të përfitoj prej menaxhimit të saj me pasurinë e tij. Po, do thotë pastaj Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar për bashkëjetesë të bukur dhe të mirë mes bashkëshortëve, me sjellje të mira dhe me harmoni. Pra Allahu ka urdhëruar që të dy bashkëshortët të sillen mirë me njëri tjetrin, të jetojnë këndshëm, të shoqërohen bukur dhe si i ka hije gjendjes së tyre, të mos e shqetësojnë njëri tjetrin. Mos e
mos i shkaktojnë probleme njëri tjetrit ose ngushtime njëri tjetrit, as burri i gruas, as gruaja burrit. Pra gjitha këto ka thënë Allahu subhanahu wa taala wa ashiruhunna bil ma'ruf. Do të thonë silluni me to me të mirë. Dhe gjithashtu mos ia zvaritin të drejtat njëri tjetrit. Do të thonë atë që e ka obligim burri ndaj gruas duhet ta kryej kur e ka obligim. Edhe gruaja gjithashtu ta kryej obligimin ndaj burrit dhe mos i zvarris ose mos i anashkaloj dhe të manipuloj dhe gjithashtu të mos përtojnë të përmbushin obligimet ndaj njëri tjetrit, por ta përmbush se cili obligimin me knatësi dhe lumturi, duke ditur se me këtë adhuron Allahun subhanahu wa ta'ala. Do të thënë, pra të kjo marveshja e martesës, të marveshja e rand dhe fuqishme, se cili ka marë obligime, edhe ato obligime duhet t'i kryin me gëzim, për hirt Allahut subhanahu wa ta'ala, jo, do më thonë për interesat dunjas, për kër e kryin obligimin burrin dhe i gruas, edhe gruaja kër e kryin obligimin dhe i burrit, pra duhet ta ketë parasysh se me ketë e kërkon knatësinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe në këtë jetesë të mirë, po në këtë jetesë të mirë, hynë edhe shpenzimi për ushqim, për veshmbathje, banim dhe gjëra që lidhen me to, të cilat i ka obligim burri. Në këto janë prej obligimeve të burrit dhe burri duhet t'i kryej me qef dhe me nxitim. Edhe kemi përmendur hadithet shumëta që tregojnë se shpenzimi për familjen, shpenzimi për gruan, është prej sadakave më të mira edhe prej shpërblimeve më të mëdha. Sepse shpenzimi për gruan është obligim, kurse sadakat jashtë kësaj, dhe më thonë sadakat që jepen të tjerve, janë na file. Prandaj, kuptohet se sadakaja ose shpenzimi për diçka që është obligim, e ka shpërblimin matë madhë se shpenzimi për na file. Prandaj, pra duhet t'i kryej ato si pas mundësive dhe si pas asaj që është e zakonshme në atë rreth, në atë shoqëri. As gruaja nuk duhet të kërkoj më shumë se sa është normale. As burri nuk duhet të mundohet të pengoj ato që janë normale. Do të thonë, të mundohet të japë më pak, të shpenzojë më pak. Sepse kjo është prej kësaj cilësie të shëmtuar, prej kooperacisë, edhe kooperacia më e keqe është kooperacia ndaj familjes ose ndaj vetvetes. Duhet me mesatare. Do të thonë ajo që është e zakonshme edhe për shtëpin, për vendbanimin, edhe për veshjet, edhe për ushqimet, dhe në e që është e zakonshme, normale. Pastaj edhe gjëja tjetër, që duhet meret parasysh, pra thot këto caktohen si pas asaj që është e zakonshme, nëse kanë mos marveshje për vlerën, sasin ose cilësin e tyre. Dhe në ka mundësi që dikush, dhe më thonë, dhe një grua kërkon më shumë, edhe çdo gjë që i sjell burri është ajo është e pakënaqur. Edhe i duket sigurisht e pamjaftueshme. Edhe ky ushqim, domethënë kërkon ushqime më luksoze, veshje edhe më luksoze se ato që i ka dhe që i ka sjell, edhe orëndit shtëpisë ose shtrojet shtëpisë edhe më shumë, edhe më shumë. Domethënë vazhdimisht që kërkon ose e kërkon, ndoshta gruaja kërkon atë që është e saktë dhe e zakont, mirë po burri është kopratë, dhe mundohet t'jape më pak. Atërë, si zgjidhet këj konflikt, du më thënë, caktohen si pas asaj që është e zakonshme, ajo që është normale në atë shëqëri, por gjithashtu varet edhe nga mundësia e burrit. Du më thënë, tani nuk janë të gjithë njerëzit me mundësit e njajta. Dikujt Allahu i ka dhënë më shumë, dikujt më pak, edhe dikush e ka punën me rogë shumë të madhe, dikush ka punë me rogë të vogël, dikush nuk mund gjej punë, dikush nuk është i aftë fizikisht, dhe më thënë, për punë, pra duhet këtë mirë kuptim mes të gjithve. Prandaj, Allahu ka thënë, li jumë fiqë dhu sa'atim min sa'ati. Dhe më thënë, ai që ka shumë, ai që ka pasuri të gjerë, let jape nga pasuria që ka, let shpenzoje, dhe më thënë, për gruan e ti. Wa men kudira alejhi rizkuhu, fel jumë fiqë mimma atahu Allah, dhe më thënë, kurse ai që është i varfër, që është pasuria ti e kufizuar, ose furnizimi ti i kufizuar,
le të shpenzoj si pas asaj që i ka dhënë Allahu, la ju kellifu Allahu nefsen, illa ma ataha, sepse Allahu nuk e ngarkon askën bi asaj që ja ka dhënë. Dhe nësa i ka dhënë Allahu, atë që i kërkon, nuk i kërkon, më thënë, ma shumë se atë që ja ka dhënë. Prandaj, këto konflikte ose mos marveshje mes bashkëshortëve, zgjidhen me këto dy përmasa. Dhe më thënë, ajo që është normale dhe e zakont në atë rrethin, dhe ajo që është si pas mundësive të burrit, sa ka mundësi. Por në të gjitha këto e shohim se obligimi për këto çështje është te burri. Do të them prandaj ai duhet të përpiqet edhe është prej veprave të mira nëse mundohet të punojë që të shpenzojë për veten e tij, për gruan e tij, për fëmijët e tij, pastaj gjithashtu për prindrit e tij, pastaj sa ka mundësi të japë në rrugën e Allahut, do të them në gjitha këto fiton shpërblime të shumta. Por edhe gruaja duhet të ketë mirë kuptim edhe ta pranoj atë që është e lehtë për burrin, më thënë me lehtësi, se tham, gruaja me bereqet më të madhë, është ajo që është më e lehtë për jetesë edhe në shpenzime. Pastaj ka thënë, Allahu ka udhëzuar dhe ka nxitur që burri ta duroj gruan, madje edhe nëse nuk e do dhe nuk e pëlqen, ka mundësi që të ndodhë, pra humb dashuria ndonjëherë, edhe burri nuk ndjen dashuri ose emocione për gruan, ose edhe e kundërta. Pra Allahu subhanahu wa taala na ka nxitur që të dy bashkëshortët të durojnë, edhe ta shpresojnë të mirën, edhe mos nxitojnë në vendime. Pra Allahu ka thënë, wa ashiruhunna bil ma'ruf, do thënë, silluni me to, me të mirë, fe in kerihtumuhunna, fa asa an të krahu shejën, wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Do të thon silluni me to me të mirë dhe nëse ju urreni, do të thon nuk i doni gratë tuaja, atëherë bëhuni durimtar, se ndoshta Allahu, do të thon ndoshta ju urreni diçka, por Allahu në të vendos khair të shumtë, dhe mirësi të mëdha. Do ka mundësi që njeriu e urren gruan, nuk e do, do të thon nuk i pëlqen. Mirë po nëse duron për hirtë Allahut edhe silet mirë, ashtu si ka urdhruar Allahu, ndoshta Allahu së shpejti dhe t'ja zavendsoj këtë mos pëlqim me dashuri. Më thënë ajo që në fillim ka menduar ai se është sjellje e keqe, e gruas, ose ka menduar se, më thënë, kjo grua nuk është e përshtatshme për të. Pas një kohë, më thënë, ndoshta Allahu ja shëndron këtë në dashuri dhe asaj gruaje, edhe që më shumë i pëlqen, do të thonë kjo cilësi që më herët ja ka urryer, ose ja ndryshon asaj natyrën. Do të thonë si pas durimit të tij edhe mbështetjes tek Allahu, i ndryshon natyra gruas edhe përmirësohet, edhe bëhet shkak për shtimin e dashurisë dhe afërsisë. Ose do ta furnizoj prej saj me fëmijë të hajrit, që pastaj si thuhet për hatër të fëmisë, i shtohet dashuria ndaj nënës asaj fëmije, do të thonë, se ka sjell fëmijë në të cilin Allahu ka vendosur shumë mirësi, do të thonë fëmijë i dëgjueshëm, i edukuar, edhe fëmijë fetar që i respektojnë prindrit, edhe kjo bëhet shkak për dashuri ndaj gruas gjithashtu. Ose ka mundësi që përfiton të mirat shumëta të dunjas prej shoqërimit me atë grua. Do të thonë ka mundësi që ajo di ta menaxhoj mirë shtëpinë e tij dhe pasurinë e tij, edhe i jep ndonjë këshill edhe për përparimin e për përparimin ekonomik, më thon, të tij, edhe për përparimin e marrëdhënieve të tij me familjen e vet. Më thon, pra mirësitë mund të jenë të shumta. Pra wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Më thon Allahu bën në të dhunti ose mirësi të shumta. Pra ndoshta ju urreni diçka, por Allahu natë ka vendosur mirësi të mëdha. Prandaj duhet njeriu të jetë durimtar edhe jo nxitues, por të marrë punë të shtruar edhe me durim për hir të Allahut subhanahu wa taala, dhe kështu përmirësohet familja edhe përmirësohet shoqëria.
nuk ka mundësi, dhe më thënë, gjdo gjatë vendoset vetëm në momentin. Edhe gjdo gjatë si thonë njerës të devijuar, edhe njerës të kufrit dhe devijimit, thonë se, më thënë, gjdo gjatë varet vetëm nga dashuria. Edhe nëse nuk ka dashuri, nuk duhet me sakrifiku asgjë. Kjo nuk është e vërtetë. Më thënë, ka mundësi dhe njëherë mungon dashuria. Dhe njëherë paraqitet edhe urrejtje. Për nëse njeri u duron dhe nuk nëziton në atë moment, më pas sa ishe mirësit shumëta edhe hajrë të madhë. Kur të nëzitoj në atë moment, më thënë, ndoshta gjithë jetën e ti do të ketë pasoja dhe vështirësi dhe ngushtim, kurse ka pas mundësi një kohë të shkurt të duroj edhe të fitoj mirësit shumëta. Në jetin vë atejtum ihdahun në kinfara, asaj që i keni dhënë pasurit të madhe, vërtetohet se lejohet mehri i madhë dhe i shumët, me gjithë se më parësore dhe më e vlefshme është që të bëhet lehtësim në çështjen e mehrit, si dhe në çështjet e tjera. Gruaja më e mirë është ajo me të cilën jeta është më e lehtë. Po, do të thotë, si thamë, kjo është në hadith, a dha mund nisa i bereke, pra gruaja me bereqetin më të madhë, bekimin më të madhë, është ajo që është e isaru hunne mu'ne, më e lehta për jetesë ose për shpenzim, dhe më thamë. Kur nuk kërkon gruaja shumë, me të vërtet, shtohet bereqeti në tek ajo dhe në atë familje. Edhe arrihen të mirat shumëta. Mirë po me gjitha të, kjo nuk dëmë thënë se ndalohet mehri i madhë. Pra kjoja jetë, wa atajtum ihdahun në këntarën, asaj që i keni dhënë pasurit madhe, vërtetohet se lejohet mehri i madhë. Pre grave të afërta, Allahu ka ndaluar për martesë 7. Ato janë nënat, ku hynë çdo grua nga e cila ti ke prejardhje, bijat, ku hynë çdo vajzë që ka prejardhje prej teje, motrat nga se cila anë, bijat e tyre dhe bijat e vëlezërve, edhe nëse janë të brezave të më poshtme, halat, ku bëjnë pjesë motrat e babajt dhe motrat e gjyshërve, dhe tezet, ku bëjnë pjesë motrat e nënës dhe motrat e gjysheve. Përveç këtyre, gratë e tjera prej farefisit janë të lejuara për martesë, si që në vajzat e gjagjajt, vajzat e halës, vajzat e dajës dhe vajzat e tezës. Nëse një foshnjë pijgji të një grua tjetër, atër ati indalohen për martesë të gjitha gratë që ndalohen prej gjakut, nga ana e nënës që i ka dhënë gji dhe nga ana e babaj të gjirit të cilit i takon ai gji. Kurse nga ana e foshnjës që ka pirë gji, ndalohen vetëm pasardhësit e ti, e jo lidhjet e tjera familjare të ti. Mirë, tani, du më thënë, dalim temë tjetër, në lidhje me martesën, cilat janë ato gra që ndalohet martesa me to. Radhë të parë, ndalesa prej ardhjes, ose prej gjakut. Gratë që ndalohen, du më thënë, për martesë, për shka këtë afërsisë së gjakut. Janë 7, që janë përmendur në ajet, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, hurrimet alejkum ummahatukum, wa banatukum, wa akhawatukum, wa ammatukum, wa khalatukum, wa banatul akhi, wa banatul ukht. Dhe më thënë, u janë ndaluar, janë bërë haram për martes, nanat tuaja, bijat tuaja, motrat tuaja, halat tuaja, tezet tuaja, bijat e vlajt dhe bijat e motrës. Këto janë 7, dhe thëtë. Te para, nënat, dhe më thënë, hynë se cila grua për cilës ke prej ardhje. Dhe më thënë, këtu pa marë parasysha është në vij maskullore apo vij femrore, dhe ose vij e përzirë. Jo si të trashigimi, që thamë për gjyshet e kështë më radhë. Pra, se cila grua për cilës ke prej ardhje, që hynë nëna, pastaj gjyshja nga të dy prindit, pastaj nënat e tyre, dhe më thënë, nëna e gjyshërve e kështë më radhë. Në thënë, se cila prej cilës ke prej ardhe është haram për martes, ose është mahram. Edhe, pastaj vajzat, ose bijat, që hynë se cila femër e që ka prej ardhe prej teje. Në thënë që janë vajzat, pastaj vajzat e vajzave dhe vajzat e djemve, edhe sa shkojnë të poshtë, në thënë, gjitha janë haram për martes. Pastaj, ka thënë motrat, nga, po si thot,
motrat nga se cila anë. Çka do të thonë kjo? Edhe një ambetë, tre anë ka. Do të thonë, motër prej të dy prindërve, ose motër babës, ose motër, do të thonë motër prej babait, ose motër prej nane. Pra të gjitha motrat janë haram për martesë, edhe bijat e tyre, do të thonë bijat e motrave, edhe bijat e vlezërve, edhe nëse janë më poshtë. Do të thonë edhe bijat e vllajt, edhe mbesat e vllajt e kështu me radhë, ose të motrës, do të thonë çdo kush, ose më thonë me fjalë tjetër, çdo kush që ka preardhje nga vlezrit tuaj dhe nga motrat tuaja, do të thonë ata që kanë preardhje, po ashtu janë haram për martesë. Po edhe nëse janë të brezave të mëposhtme. Hallat, pastaj. Gjithashtu halla është haram për martesë, ku bëjnë pjesë motrat e babait dhe motrat e gjyshërve. Thotë hall është edhe motra e babait tënd, është edhe halla e babait tënd, edhe halla e nanës. Do të thonë gjitha llogariten halla. Edhe gjithashtu, do të thonë hallat e prindërve të tyre. Do thotë gjithë këta, pra motrat e prindërve, motrat e prindërve të prindërve, motrat e prindërve të atyre e prindërve, do thonë të gjithë ata se e marrim në drejtimin tjetër, si thamë, fëmijët e vllajt ose vajzat e vllajt, edhe mbesat e kështu me radhë, do të thonë edhe te hallat dhe te tezet, gjithashtu, edhe tezet janë haram për martesë, do të thonë ku bëjnë pjesë motrat e nanës, motrat e gjysheve, edhe të tjera, do të thonë në këtë kuptim. Hallat, tezet e tua, tezet e nanës, tezet e babës, tezet e prindëve të tyre, do të thonë çdo gjë që vjen në kuptimin e tezës. Po, këto janë këto 7 lloje ose 7 grupe të grave që janë haram për martesë. Prej afërsisë së gjakut. Përveç këtyre, do të thonë tjerat janë halal. Do të thonë çdo gjë që vjen më larg se këto janë halal për martesë, edhe këtu bëjnë pjesë ato më të afërmet prej këtyre që janë të largëta, që janë halal për martesë, janë vajzat e xhaxhajt, vajzat e hallës, vajzat e dajës, vajzat e tezës, edhe ato që janë më largë, dhe më thonë, janë gjithashtu halal. Sa i përket afërsis, dhe më thonë, çështjes tjetër, prej gjirit. Kjo është kur një foshnjë, një foshnjë është nën moshën 2 vjeçare, pi gjitë e një grua, 5 herë, atëherë ajo bëhet nana e ti. Dhe tash, më thënë, që ta kuptojmë se kë e ka haram për martesë prej gjirit, të më thënë e logaritim si kur kë fëmi është bir i asaj nane. Më thënë, sigur me pas linda ajo nane. Tani, bashkëshorti i saj, në atë kodë, më thënë, në atë gji, sepse ka mundësi me pas qenë martuar më përpara, edhe ka bë fëmijë, i ka dhënë gji, pastaj është nda. Pastaj ky burr me të cilën e ka këtë fëmijë, që pas atij fëmijë e ka këtë gji, këtë qumësht, pronari i qumështit llogaritet bashkëshorti, do të thënë burri. Atëherë ky burr është baba i kësaj fëmije. Është baba i këti djali, dhe më thënë. Tani, ky i ka këta prinder nga gjiri, atëherë gjitha ata që u përmendën që ndalohet, dhe më thënë, ndalohen kjo nana, gjysja, pastaj motrat e ti, dhe më thënë, bijat tjera të asaj nane, edhe të ati babe, edhe gjithashtu tezet, por edhe halat, motra e babës prej gjiri. Të më thonë, këto janë të ndaluara për ta. Pra këtu, si thot, pra ndalohen për martes të gjitha gratë që ndalohen prej gjakut. Nga ana e nënës që i ka dhënë gji. Të më thonë, motrat e ti, pra vajzat e asaj nane, edhe tezja, kështu më radhë,
dhe nga ana e babait të gjirit, gjithashtu, dhe më thënë fëmijët e atij babai, edhe nëse i ka prej një grua tjetër, dhe më thënë ato fëmijët, janë, ose motra, dhe më thënë motra prej babai nga gjiri. Pra si thamë, nga të tri anët për motrat, këto dhe më thënë, nga këto anë, ndalohen gratë, kurse nga ana e foshnjës që ka pirë gji, ndalohen vetëm pasardhësit e tij. Dhe në këtë djali që ka pi gji, tash motra e tij, për shembull, nuk është ndaluar për motra e tij prej gjaku, nuk është ndaluar për vëllezrit e tij nga xhiri. Do të thonë se ata nuk kanë lidhje. Ose babai i tij, për shembull, babai që e ka lind, nuk është mahram për nënën që i ka dhënë gji. Do të thonë se ato, përveç nëse kanë ndonjë lidhje tjetër, kuptohet. Pra, nga ana prej gjirit ndalohen të gjitha që ndalohen nga gjaku, nga ana e nanës që ka dhënë gji dhe babai që i takon ai gji. Kurse nga ana e foshnjës vetëm ai dhe pasardhësit e tij. Do të thonë janë si antar të asaj familje. Kurse lidhje tjera familjare jo. Shpresoj se këto janë të qarta. Edhe argument për këtë është fjala e Allahut wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a. Do të thonë ju ndalohen nënat që ju kanë dhënë gji dhe motrat prej gjiri. Dhënë kjo është në Kur'an, kurse në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë yahrumu min ar-radha'a ma yahrumu min an-nasab. Do të thonë prej gjirit ndalohen të gjitha ato që ndalohen edhe prej gjakut. Për shkak të lidhjeve martesore, Allahu i lartësuar për martesë ka ndaluar 4 gra. 3 prej tyre ndalohen me vetë lidhjen e kontratës së kurorëzimit. Ato janë nënat e grave, gratë e djemve dhe gratë e babalarëve. Ndërkaq, e katërta është vajza e gruas, e cila bëhet e ndaluar vetëm nëse pas kontratës së kurorëzimit burri ka hyrë dhëndër me nënën e saj. Por, nëse është kurorëzuar me një grua dhe është ndarë pa hyrë dhëndër me të, atëherë nuk ndalohet e bija e saj për martesë. Po. Pra këto ishin prej gjakut dhe prej xhirit. Prej martesës gjithashtu bëhen haram disa gra, këto katër, domthonë katër gra bëhen haram prej për shkak të martesës, për shkak të martesës. Tri janë me vet aktin e kurorëzimit. Vetëm kur lidhet kurorëzimi bëhen haram, domthonë bëhet haram nëna e gruas. Pra vetëm kur lidh kuror me një vajzë, nëna e saj, atëherë të bëhet haram për martesë. Edhe në që fëse ndodhë që ndahësh para se me plëcu martesën. Dhe gjithashtu, grueja e djalit, dhe më thënë vetëm djali nëse bën kuror me një grua, bëhet haram për babajnë e ti. Dhe gjithashtu, grueja e babajt. Do të thonë nëse martohet baba, nëse ka grua tjetër përveç nanës tande, do të thonë është haram me vet aktin e kurorëzimit. Kurse kjo e katërta është e bija e gruas, nëse ka vajzë gruaja. Pra kur kurorëzohet njeriu, nuk bëhet haram automatikisht, por nuk bëhet haram, do të thonë vajza e tij, vajza e saj, nuk bëhet haram derisa nuk plotësohet martesa. Kur hyn dhëndër, atëherë bëhet haram bija e saj gruaje. Dhe në ajet i ka përmendur Allahu wa ummahatu nisaikum wa ummahatu nisaikum. Do të thonë nënat e grave tuaja janë haram për martesë. Wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Do të thonë dhe vajzat e grave tuaja që ju kujdeseni për to, që janë prej grave me cilat keni hyrë dhëndër, dhe më thënë. Fe illem të kunu dhe khaltum bihinne, fe la gjuna halejkum. Dhe më thënë, që se nuk keni hyrë me to, atëherë nuk ka mëkat. Pra mund, ka mundësi që dikush martohet, pra lidh kuror me një grue, pastaj ndahet prej saj, para se ta plotsoj martesën, dhe atëherë i lejohet martohet me bijen e saj. Dhe gjithashtu ka thonë, wa halailu ebnaikum, alladhina min aslabikum. Dhe
grat të cilat kanë qenë halal, dhe më thënë që kanë lidhë kuror, kanë lidhur kuror djem tuaj, që janë prej, dhe më thënë e kanë prej ardhjen prej jush, jo djem të birsuar, po djem të që kanë lindur prej jush. Dhe gjithashtu në jetin tjetër ka thënë Allahu, wala tenkihu me nekaha aba u kumminin nisa. Dhe më thënë, mos u martoni me ato gra me cilat janë martuar babalar tuaj. Dhe thëtë, gruaja e babait, gruaja e djalit, edhe nëna e gruas. Dhe më thënë kështu, me vetë lidhjen e kontratës martesës, kurse bia e gruas me plotësimin e martesës. Po? Në rast të martesës me më shumë se një grua, ndalohet martesa me dy motra njëkohësisht, por në sunet është qaruar se ndalohet martesa me një grua dhe me halën ose tezën e saj në të njëjtën kohë. Është ndaluar gjithashtu? Atëherë, gjithashtu ka thënë Allahu, wa an tajma'u bejnal ukhtejni, illa ma qad selef, dhe ju ndalohet të merë një njëkohësisht dy motra. Më thënë, përderi sa je martuar me një grua, është haram të amarës edhe motrën e saj, njëkohësisht. Kjo është përmendur në Kur'an. Dëmë thënë edhe kjo është prej grave që ndalohen për shkak të martesës. Mirë po ndalesa për këto është e përkohshme. Dëmë thënë nuk është si këto katër që i përmendëm më herët. Dëmë thënë bashkimi i dy motrave ndalohet. Jo martesa me dy motra një pas një. Dëmë thënë një ravdes, pas të e mërë tjetërën, ose ndahet me njërën, pas të e mërë tjetërën, nuk ka në një ndales, kurse bashkimi është i ndaluar. Kjo në Kur'an, kurse në sunet, gjithashtu ka thëmë për nga mirë i sallallahu alaihi wasallam, la yajma'u bejnë el mar'ati wa ammatiha, wa la bejnë el mar'ati wa khalatiha. Nuk lejohet që njeriu të marë njëkohësisht një grua bashk me tezën e saj, dhe një grua bashk me hallën e saj. Pra nuk lejohet me pas me një kuror, një kosisht, edhe pra gruan, një grua me tezën, ose me hallën, ose e kundër, të si thuhet, një grua me bijen e vllajt saj, ose bijen e motrës saj. Ose për sqarim, dietarët e fikut thonë, nuk lejohet me marë një kosisht, dy gra, që nëse e mendojmë njërën prej tyre, si që t'jesh tin vend saj. Dhe në qëfë se e ze vendin e asaj gruaje. Me këtë do t'a kishe pas të ndaluar që t'martohesh, atëherë me ato nuk lejohet, dhe thënë, mi bashku njëkohësisht, mi marë në një kuror. Ose në të njëtë në kodë, dhe thënë, se një kuror ndoshta nuk është shprehje mirë. Po. Është ndaluar gjithashtu që buri i lirë të martohet me robresh, përveç nëse nuk ka mundësi financiare të martohet dhe ka frikë se do të bëjë zina, atëherë lejohet të martohet me një robresh muslimane. Po, dhe më thënë që ose, pra nuk lejohet që dikush me marë robreshen për grua, sepse atëherë, dhe më thënë, ka pasoja për kohën kër kanë egzistu robreshat ose sklavet, ose ndoshta ndonjëherë të egzistojnë, Allahu alem. Pra nuk lejohet burri i lirë të martohet me robresh. Përveç nëse nuk ka mundësi, nuk mund të më thonë të paguaj meher për një grua të lirë, mirë po e ka obligim martesën, si sqarum më herët, atëherë, më thonë mund të amare robreshën nëse jo është robresh muslimane. Ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa man lam yastati' minkum tawlan an yankaha al muhsanati al mu'minati, فَمِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ. Do të thonë kush nuk ka mundësi për martesë, do të thonë nuk ka mundësi ekonomike që të martohet me gra të lira prej besimtarëve, atëherë nga robreshat që i posedoni, prej robreshave tuaja besimtare. Wallahu a'lamu bi'imanikum. Do të thonë Allahu është më i ditur për besimin tuaj, ba'dukum min ba'd, ju jeni dhe më thënë të njëri tjetrit, pra besimtarë të gjithë janë vlezër të njëri tjetrit, fënkihu hunne bi idhni ahli hinne, wa atu hunne u gjura hunne bil ma'rufi, muhsanatin gajra musafihatin, wala muttëkhidhati akhdan, dhe më thënë, atëherë martohuni me këto robresha, me leje në familjeve të tyre, dhe më thënë pronarit të tyre,
dhe jep uani mehrin gjithashtu atyre, sipas asaj që është e njohur, për ruajtje të nderit, jo për, do të thënë, për zina ose për punë të pandershme, as duke e marrë, do të thënë, sikur shok të për bashkëtesë. E kështu me radhë, pastaj ka thënë Allahu, dhalika limen khashiya al-anata minkum. Do të thënë, kjo është kjo leje për ata që friksohen prej mëkatit. Wa in tasbiru, do të thënë, khairul lakum, nëse bëni durim, atëherë kjo është më mirë për ju. Pra ky ajet tregon se ndalohet martesa me robreshë. Sepse ka thënë وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ مِنْكُمْ Kush nuk ka mundësi për ju të martohet me gratë lira, atëherë mund të martohet me robresha, por dhe kjo është për ata që friksohen se do të bijen mëkat, do të thënë mund të marrin robresha, por ka thënë وَإِنْ تَصْبِرُوا خَيْرُوا لَكُمْ do të thënë gjithë se duroni, është më mirë për ju, do të thënë më mirë, mos martoheni me robresha. Po, mjaftojmë për sot me kaq. Dhe lutim Allahun subhanahu wa taala me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, që të na bëjë të dobishme atë që na ka mësuar, të na mësojë atë që na bën dobi, na shtoj detyrim, na përmirësoj gjendjen tonë tërësi dhe mos na lërë të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Allahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً